Kur e sheh që lufta e madhe e Liona Londrim kundër Klodit apo anasjelltas përfundon me një puthje, përqafim, lëpirje, kafshim në krevat, të bëhet e qartë që duke ditë sikur armët e vetme të treshës këtë farë ndarje janë për mos me dalë prapë në prime duke e bërë puqi puqi, e shfrytëzon Olsa dhe të tretë janë super të shfrytëzueshëm aty brenda. Shfrytëzohen për të marrë sa ma shumë klikime, shfrytëzohen për me dalë sa ma shumë në prime, sepse për ndryshe bëhet problematike, s'mundesh me fitu pastaj as prej videove që i poston në Facebook, a në YouTube, a ku do që i postojnë ata për me përfitu. Një që është pak po e sigurt, janë të dëshpëruar totalisht me votat e Klodit, sepse kjo është prit. Kur s'del kur nominim, e menon që ki kriju fansa shumë të fuqishëm, bohesh bajat. Sonte prime ka me konë shumë interesant, sepse priten shumë gjëra që nuk i ka mendu publiku dhe potencialisht një vepër penale e Klan Kosovës. Po, ty pa, ty bo.